Surja Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëplotit. Elif Lam Ra. Ky është një libër të cilin ne ta shpallëm ty, që me lejen e Zotit t'i nxjerrësh njerëzit prej errësirave në dritë, në rrugën e ngadhënjimtarit të lavdëruarit. Në rrugën e Allahut, të cilit i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe në tokë, mjerë mohuesit për dënimin e ashpër që i pret. Mjerë ata që e duan më shumë jetën e kësaj bote se atë të botës tjetër, që i pengojnë njerëzit nga rruga e Allahut dhe që kërkojnë në të diçka të shtrembëruar. Ata janë shumë larg rrugës së drejtë. Ne kemi dërguar çdo pejgamber veçse me gjuhën e popullit të vet, për t'ua qartësuar gjërat. Allahu e lë në humbje atë që dëshiron dhe udhëzon në rrugë të drejtë atë që dëshiron. Ai është ngadhënjimtari dhe i urti. Ne e dërguam Musanë me argumentet tona dhe me urdhrin. Nxirre popullin tënd prej errësirave në dritë dhe kujtoju atyre ditët e Allahut. Vërtet, këtu ka argument për çdo durimtar e mirënjohës. Musai i tha popullit të vet, kujtoni mirësitë e Allahut ndaj jush kur ju shpëtoi prej njerëzve të faraonit, të cilët ju ndëshkonin me format më të këqija, ju thernin bijtë tuaj dhe linin gjallë bijat tuaja. Kjo ishte një sprovë e madhe nga Zoti juaj. Zoti juaj shpalli, nëse tregoheni mirënjohës, unë do t'ju shtoj të mirat, por nëse do të tregoheni mosmirënjohës, të jeni të bindur se dënimi im është vërtet shumë i rëndë. Dhe Musai tha, nëse ju dhe të gjithë ata që janë në tokë nuk janë mirënjohës, Allahu është i panevojë dhe i lavdëruar. A nuk ju kanë ardhur lajmet për ata që ishin para jush, për popullin e Nuhut, të Adit, të Themudit dhe atyre që erdhën më pas? Askush nuk di për ta përveç Allahut. Tek ata shkuan të dërguarit e tyre me argumente të qarta, por ata i vinin duart në gojë dhe thonin, Ne e mohojmë atë me të cilën jeni dërguar dhe dyshojmë shumë për atë ku na ftoni. Të dërguarit u thanë, e si mund të keni dyshim për Allahun, krijuesin e qiejve dhe të tokës? Ai ju fton për t'ju falur gjynahet dhe ju jep afat deri në kohën e caktuar. Ata ua kthenin, ju jeni veçse njerëz, ashtu siç jemi edhe ne. Ju dëshironi të na largoni nga zotat që adhuronin prindërit tanë. Atëherë, na sillni ndonjë fakt të qartë. Të dërguarit u thanë, ne jemi veçse njerëz, sikurse edhe ju, por Allahu ia dhuron mirësitë kujt të dojë nga robët e vet. Nuk na takon ne t'ju sjellim ndonjë argument përveçse me dëshirën e Allahut. Vetëm Allahut le t'i mbështeten besimtarët. E, përse të mos i mbështetemi Allahut, kur Ai na ka udhëzuar në rrugën tonë? Ne kemi për t'i duruar mundimet që na bëni. Vetëm Allahut le t'i mbështeten vazhdimisht ata që kërkojnë mbështetje. Mohuesit u thoshin të dërguarve të tyre, ne do t'ju dëbojmë nga vendi ynë, ose ju do të ktheheni në fenë tonë. Atëherë Zoti shpalli, ne do t'i shkatërrojmë keqbërësit. Dhe do t'ju vendosim të banoni në atë tokë pas tyre. Kjo është për ata që i frikësohen qëndrimit para meje dhe i frikësohen dënimit tim. Ata kërkuan ndihmë dhe çdo kryelartë e inatçor përfundoi në shkatërrim. Përpara tyre është xhehennemi, në të cilin u jepet për të pirë ujë i valë e i qelbët. Ata do ta gjerbojnë atë, por nuk do të mund ta gëlltisin. Vdekja u vjen nga të gjitha anët, por nuk vdesin. Ata i pret një dënim shumë i rëndë. Ja si është shembulli i atyre që mohojnë Zotin e tyre. Veprat e tyre janë si pluhuri, të cilin era e shpërndan në një ditë të stuhishme. Ata nuk do të përfitojnë asgjë nga veprat që kanë bërë. Kjo është një humbje e madhe. A nuk e shikon ti se Allahu i krijoi qiejt dhe tokën me urtësi? Nëse dëshiron, ai ju zhduk ju dhe sjell një krijim të ri. Dhe kjo nuk është aspak e vështirë për Allahun. Ata të gjithë do të dalin sheshas para Allahut. Atëherë, të nënshtruarit do t'i thonë parisë së tyre. Ne ishim pasuesit tuaj, a mund të na lehtësoni pak dënimin e Allahut? Ata do të përgjigjen, sikur ta kishim marrë udhëzimin e Allahut, ne do t'ju kishim udhëzuar edhe ju, por tashmë është njëlloj, shprehim dëshpërim apo durojmë, për ne nuk ka më rrugë për shpëtim. Kur gjithçka të jetë vendosur, Shejtani do të thotë, Qe Allahu që ju kishte bërë premtimin e vërtetë. Edhe unë ju premtova, por unë nuk e mbajta premtimin. Unë nuk pata fuqi imponuese ndaj jush. Përveçse t'ju bëja thirrje e ju m'u përgjigjët. Për këtë arsye, mos më qortoni mua, por qortoni veten. Unë nuk mund të jem shpëtimtari juaj e as ju nuk mund të jeni shpëtimtarët e mi. Unë distancohem nga shirku juaj në të shkuarën. Nuk ka dyshim, jobesimtarët kanë një dënim të dhembshëm. Ndërsa ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, vendosen në kopshte, nëpër të cilët rrjedhin lumenj, ku do të jenë përgjithmonë me lejen e Zotit të tyre. Përshëndetja e tyre atje është selam. A mund ta kuptosh vallë shembullin që Allahu jep për fjalën e mirë? Një fjalë e mirë është si një pemë e mirë, rrënjët e së cilës janë të thella dhe degët e saj ngjiten deri në qiell. Me vullnetin e Zotit, Ajo jep frutat e saj në çdo kohë. Allahu u jep njerëzve shembuj me qëllim që ata të mendojnë. Ndërsa shembulli i fjalës së keqe është si një pemë e keqe me rrënjë të shkulura dhe të paqëndrueshme në tokë. Allahu i forcon besimtarët me fjalën e fortë në jetën e kësaj bote dhe në botën tjetër, ndërsa të padrejtët Allahu i lë në humbje. Allahu bën gjithçka që dëshiron. A nuk i ke kthyer sytë nga ata që mirësinë e Allahut e këmbejnë me mosbesim, ndërsa popullin e vet e çojnë në vendin e shkatërrimit? Xhehennemi është vendi ku do të hidhen. Eh, sa vend i tmerrshëm është ai! Ata kanë ngritur idhuj si të barabartë me Allahun për t'i larguar njerëzit nga rruga e tij. Thuaj, Kënaquni, por jeni drejtuar për në zjarr. Thuaju robëve të mi që kanë besuar, që falin rregullisht namazin dhe nga ajo që u kemi dhënë, le të japin fshehurazi dhe haptazi, para se të vijë ajo ditë kur nuk do të ketë më as kompensim e as miqësi. Allahu është ai që i ka krijuar qiejt dhe tokën dhe që lëshon ujë prej së larti dhe me të bëhen fruta si ushqim për ju. Është ai që ju ka vënë në shërbim anijet që lundrojnë në det me urdhërin e tij. Edhe lumenjtë është ai që i ka vënë në shërbimin tuaj. Ai e krijoi për ju diellin dhe hënën që vazhdimisht lëvizin dhe bëri për ju natën dhe ditën. Ai ju jep nga gjithçka që kërkoni, dhe në qoftë se përpiqeni t'i numëroni të mirat e Allahut, nuk do të mund të arrini t'i numëroni ato. Vërtet, njeriu është i padrejtë dhe shumë mosmirënjohës. Kujtoni kur Ibrahimi tha, O Zoti im, bëje këtë qytet të qetë e të sigurt dhe më ruaj mua e bijtë e mi nga adhurimi i idhujve. O Zoti im, ata vërtet kanë devijuar shumë njerëz. Atëherë, kush më pason mua, ai është i imi e kush nuk më bindet mua, por ti je me të vërtetë falës e mëshirëplotë. O Zoti ynë, unë e vendosa një pjesë të familjes sime në një luginë ku nuk ka bimë, pranë shtëpisë sate të shenjtë që ta falin rregullisht namazin, o Zoti ynë. Prandaj, bëj që zemrat e njerëzve të mbushen me dashuri për ta dhe furnizoji me mirësi për të të lavdëruar me mirënjohje. Zoti ynë, s'ka dyshim se ti e di atë që ne fshehim dhe atë që ne shfaqim haptazi. Allahut nuk mund t'i fshihet asgjë në tokë dhe në qiell. Falënderimi i takon Allahut, i cili më dhuroi mua në pleqëri Ismailin dhe Ishakun. Vërtet, Zoti im është dëgjues i lutjes. O Zoti im, më bëj mua dhe pasardhësit e mi nga ata që kryejnë namazin rregullisht dhe pranoje lutjen time, o Zoti ynë. O Zoti ynë, na mbulo me faljen tënde, mua, prindërit e mi dhe të gjithë besimtarët ditën kur të jepet llogaria. Kurrsesi mos mendo se Allahu është i pakujdesshëm ndaj veprimeve të keqbërësve. Ai është vetëm duke u dhënë afat deri në ditën kur sytë e tyre të shtangen nga tmerri. Ata janë duke vrapuar me kokat lart, me sytë e tyre të hapur e të papulitur, me zemrat e tyre të zbrazta. Prandaj, paralajmëroji njerëzit për ditën kur t'ju vijë dënimi dhe kur keqbërësit do të thonë: Zoti ynë, na lër edhe për pak kohë që t'i përgjigjemi thirrjes sate dhe t'i pasojmë të dërguarit. Po, a nuk e kishit zakon të betoheshit më parë se nuk kishit për t'u larguar kurrë nga mirësitë e kësaj dynjaje? Ju banuat në vendbanimet e atyre që shkatërruan vetveten dhe e mësuat qartë se si vepruam me ta. Ne ju sollëm shembuj të qartë. Të fuqishme qenë vërtet kurthet që përgatitën ata, por kurthet e tyre ishin në dorë të Allahut edhe sikur të ishin të tilla që të shkulin malet. Kurrsesi mos mendo se Allahu nuk do ta mbante premtimin që u dha të dërguarve të tij. Allahu është ngadhënjimtar dhe ka ndëshkim të ashpër. Një ditë, toka do të shndërrohet në tjetër tokë, e po kështu edhe qiejt dhe të gjithë do të dalin para Allahut, të vetmit ngadhënjimtarit. Dhe ti do t'i shohësh idhujtarët atë ditë të lidhur në pranga. Rrobat e tyre janë prej katrani, kurse fytyrat e tyre do t'i mbulojë zjarri. Kështu, Allahu ka për ta shpërblyer çdo shpirt për gjithçka që ka bërë. Vërtet Allahu është i shpejtë në llogari. Ky është një mesazh për njerëzit që ata të marrin këshillë dhe ta dinë mirë se ai është i vetmi i adhuruar dhe që të nxjerrin mësim ata që kuptojnë.